Përshëndetje, ju njohim më gjërësisht me edicionin kryesor informativ këtu në TV. Ndër të tjera do të ndiqni. Edhe pse janë kategoria më e papunë në vend, të rinjt ose nuk besojnë tek zyrat e shtetit ose neglizhojnë për të regjistruar. Nga të dhënat e fundit, numrin më të lartë të regjistruarve në zyrat e punës e mbajnë personat mbi 35 vjeç. Mediat në Shqipëri vijojnë të jenë pjesërisht të lira. Vendi ynë edhe këtë vit nuk ka bërë progres. Në të njëjtin nivel mbeten dhe mediat në Ballkan, pasi Freedom House ju ka dhënë vetëm 2 pikë nga 4 të mundshme. Arritën në përmasa alarmante vdekjet e të rinjve dhe fëmijëve për shkak të sëmundjeve të zemrës. Brenda një viti shifrat janë dyfishuar. Më të kujdesshëm janë treguar të moshuarit. Mbi 72% e të regjistruarve në zyrat e shtetit që janë në kërkim të një pune janë persona nga 35 deri në 65 vjeç. Duket se të rinjt nën 35 vjeç janë më indiferent për të gjetur një vend pune. Në 5 vite numri i këtyre të fundit është ulur me 29.000. Veç mungesës së interesit, kronika ju njeh dhe me faktorë të tjerë. Ndjekim. Të rinjt shqiptar janë kategoria me papunë në Shqipëri, por duket se nuk e çajnë shumë kokën për të kërkuar punë, pasi nëse shohim statistikat e Instat në lidhje me grup moshat që kërkojnë më shumë punë pranë zyrave të punës, kuptojmë pse më të interesuarit janë ata mbi 35 vjeç. Instituti i Statistikave raporton se në vitin 2018 janë regjistruar si punë kërkues të papunë rreth 74.000 persona dhe mbi 54.000 ose 72% janë mbi moshën 35 vjeç. Numri i personave 20 deri 34 vjeç që janë në kërkim të një pune në 5 vitet e fundit ka rënë ndjeshëm. Në vitin 2013 në zyrat e punës u regjistruan 47.000, ndërsa në 2018 rreth 18.000 persona. Rënja e interesit për punë veç neglizhencës lidhet dhe me faktorë të tjerë, siç janë ulja e numrit të popullsisë për shkak të rënies së lindjeve, por dhe emigracioni i lartë. Në fillim të 2019-s popullsia 15 deri 29 vjeç u tkur me 42.000 persona, krahasuar me 2015-ën, dhe rënja e shënuar është 5.2%. Ky trend shihet edhe tek numri i përgjithshëm i punë kërkuesve, pasi në 2018 pati një rënje prej 16% të regjistruarve tek zyrat e punës në krahasim me vitin 2017. Pas reformës së anti-informalitetit të vitit 2015, por dhe prej taksave të larta apo pasigurive, në vendin tonë po hapen shumë pak biznese të reja. Nëse në 2015 u regjistruan mbi 56.700 biznese, në 2018 numri është afro 3 herë më i ulët. Prodhimi dhe shërbimet janë sektorët që kanë numrin më të ulët të bizneseve aktive. Klima jo e favorshme të bërit biznes, pasigurit dhe taksat e larta, kanë penguar sipërmarrësit për të hapur biznese në Shqipëri. Për pasojë, kjo ka ndikuar dhe në rënien e ekonomisë. Këtë tregojnë dhe të dhënat e 3 viteve të fundit. Në 2018, ritmi i hapjes së bizneseve të reja në ekonomi ra me 18%, duke u krahasuar me 3 vite më parë, periudhë kjo që përkonde me aksionin anti-informalitet, numri ndërmarrjeve të reja aktive në ekonomi është në rënje të vazhdueshme. Në fund të 2018-s u regjistruan rreth 220 biznese të reja, nga rreth 25.000 që u regjistruan në vitin 2017. Edhe në 2017 numri i bizneseve të reja shënoi tkurje me rreth 20% në raport me vitin 2016, ndërkaq në 2016 numri u përgjysmua në raport me vitin 2015. Në këto 3 vjet, numri më i lartë i sipërmarrjeve të reja është shënuar në 2015 me 56.780 biznese të reja. Sipas sektorëve të ekonomisë, tkurjen më të madhe e kanë pasur prodhuesit e shërbimeve, ku në 2018 u hapën rreth 13.549 biznese të reja nga mbi 17.000 që ishin hapur në 2017, pra me 20% më pak. Rënje pësuan dhe bizneset e prodhimit me 11%, pasi në 2017 ishin 7.600 dhe në 2018 mbeten 6.730 biznesa. Mediat në Ballkan janë pjesërisht të lira. Freedom House ka publikuar raportin e fundit dhe Shqipëria ka marrë vetëm 2 pikë nga 4. Në raport përmenden dhe format se si mediat kapen nga pushteti. Edhe përfaqësuesja e SBA-s në vendin tonë, Leila Moses-Wons, gjatë një aktiviteti ka prezantuar të dhënat e një studimi që janë të ngjashme me ato të Freedom House. Mediat shqiptare konsiderohen pjesërisht të lira nga raporti 2019 si Freedom House. Si Shqipëria vlerësohen edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, ku specifik është mungesa e gazetarisë investigative dhe kritike ndaj pushtetit. Vlerësimi bëhet nga 0 deri në 4 pikë.
Vendet e Ballkanit Perëndimor vlerësohen me 2 pikë dhe ndodhen në grupin mes 59 vendeve me liri të pjesshme të medias. Për Ballkanin, si rast referimi është përmendur presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, dhe kapja e mediave prej pushtetit të tij. Forma e zakonshme e kapjes së medias është përqendrimi i pronësisë së mediave në duart e miqve të pushtetarëve. Në këtë formë, eliminohet gazetaria kritike, citohet në raport. Sipas raportit, udhëheqësit në demokracitë e brishta kanë provuar të trembin media duke përdorur mjete ekonomike, ligjore dhe jo ligjore, për të bërë që gazetarët kritik të heshtin dhe për të forcuar mediat miqësore me ta. Ndërkohë, krahasuar me një vit më parë, Shqipëria ndodhet mes vendeve që nuk ka pësuar ndryshim, por sipas të dhënave të Freedom House, liria e medias është përkeqësuar në mbar botën gjatë dekadës së fundit, me forma të reja të shtypjes që zbatohen si në shoqëritë e hapura, edhe në shtetet autoritare. Ndërkaq që në të njëjtën linjë me raportin e Freedom House, është shprehur dhe ngarkuara me punë ambasadën amerikane në Tiranë, Leila Moses Wants. Ajo citoi një studim të fundit i ambasadës amerikane mbi lirinë e medias në Shqipëri. Studimi pasqyroi zërat e mbi 800 profesionistëve të medias në të gjithë vendin. Konfirmoi një mjedis në të cilin pronarët e mediave gjithnjë më shumë kontrollojnë atë që raportohet dhe mënyrën si mbulohet. Përkushtimi juaj për raportimin bazuar në fakte dhe raportimin investigativ na jep shpresë. Shqyrtimi i fakteve luan një rol vendimtar për të zbuluar paragjykimet, duke kundërshtuar censurën. Puna juaj për të përmirësuar cilësinë e gazetarisë në Shqipëri në rajon nuk ka qenë kurrë më e rëndësishme. Gazeta prestigjioze gjermane Bild ka publikuar disa audio përgjime për blerje votash në qarkun e Durrësit, ku dyshohet se janë përfshirë dhe disa drejtues të pushtetit vendor të majorancës. Mbi përgjimet e publikuara, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka nisur hetimet për të zbuluar të vërtetën. Kryeministri Edi Rama vendosi të mos komentoj, por në emër të majorancës foli kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulci Manja, i cili tha se Partia Socialiste është e hapur për hetimet. Ai nuk u ndal gjatë tek përmbajtja e përgjimeve me argumentin se duhen pritur fillimisht rezultatet e prokurorisë, ndërsa kryeopozitari Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama duke thënë se ai ka bërë pakt me krimin dhe ka blerë vota. Sipas Bashës, më shumë se kur sot vendi ka nevojë për krijimin e një qeverie teknike. Sëmundjet e zemrës nuk po kursejnë as të rinjt. Në vitin 2019 vdekjet nga radhët e të rinjve dhe fëmijëve janë rritur ndjeshëm, pasi 20% e personave që kanë humbur jetën për shkak të sëmundjeve kardiovaskulare janë të moshës nga 0 deri 35 vjeç. Detajet e këtij lajmi negativ i sjell lajmin në vijim. Të rinjt shqiptar po preken gjithnjë dhe më shumë nga sëmundjet vdekjeprurse, më të shumta janë sëmundjet e zemrës, nga të cilat në fakt humb jetën dhe pjesa më e madhe e popullsisë. Sipas të dhënave të Instat, në vitin 2018 vdekjet nga grup sëmundje aparati qarkullimit të gjakut zëm 53.2% të vdekjeve gjithsej. Ky grup vazhdon të jetë shkaku kryesor i vdekjeve me një nivel vdekshmërie prej 404.7 për 100.000 banor. Lajmi i keq është se në 2018 është vërejtur në krahasim me 2017 se ka një rritje të ndjeshme të jetëve të humbura në moshat e reja dhe spikatin shumë foshnjat. Është alarmante, por rreth 20% e personave që kanë humbur jetën prej sëmundjeve kardiovaskulare janë të moshës 0 deri në 34 vjeç. Në 2018 humbën jetën 139 persona të moshës së re nga 115 gjatë vitit 2017. Një vit më parë u shënuan 33 vdekje nga sëmundjet e aparatit të qarkullimit të gjakut tek fëmijët nën 1 vjeç, ose rreth 32% më shumë se një vit më parë. Për grup mosha 30 deri 34 vjeç, rasti fataliteteve ishte 30, dyfish më lart se në 2017. Kurse të moshuarit duket se janë më të kujdesshëm, pasi po i mbajnë në kontroll sëmundjet kardiovaskulare. Vdekjet mbi moshën 65 vjeç u reduktuan me 3% në 2018 në raport me vitin 2017. Çdo shtet ka një seli diplomatike që i përfaqëson në shumë vende të botës. Ambasadat janë godinat ku jetojnë ambasador dhe pjesëtar të tjerë të stafit, por ato nuk janë të hapura për publikun. In Topic ndalet në godinat ku këta zyrtar jetojnë si në prralla. Ambasadat ku diplomatët jetojnë si në prralla. Ambasada e Francës në Haiti, strukturë ovale mes një parku. Zvicra në brekun e Fildisht, godina i është përshtatur klimës. Ambasada e Belgjikës në Indi i ngjan një kështjelle. Selia diplomatike e Francës në Vjenë u ndërtua nga arkitekti i pallatit Elize. Duket sikur zhdukesh mes pyjeve në ambasadën e Holandës në Etiopi. Ndër të tjera në këtë edicion kryesor informativ ndoqët.
Edhe pse janë kategoria më e papunë në vend, të rinjt ose nuk besojnë tek zyrat e shtetit ose neglizhojnë për t'u regjistruar. Nga të dhënat e fundit, numrin më të lartë të regjistruarve në zyrat e punës e mbajnë personat mbi 35 vjeç. Mediat në Shqipëri vijojnë të jenë pjesërisht të lira. Vendi ynë edhe këtë vit nuk ka bërë progres. Në të njëjtin nivel mbeten dhe mediat në Ballkan, pasi Freedom House ju ka dhënë vetëm 2 pikë nga 4 të mundshme. Arritën nëpër masa alarmante vdekjet e të rinjve dhe fëmijëve për shkak të sëmundjeve të zemrës. Brenda një viti shifrat janë dyfishuar. Më të kujdesshëm janë treguar të moshuarit. Ju sa mundoj që të edicionin kryesor informativ këtu në IN TV. Ju ftojmë gjithashtu që të na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të rishihemi.